Luftës në Ukrajin nuk i kanë shpëtuar as filozofët e kove moderne. Ka qënë historiani dhe filozofi mi njohur i këti shekulli, Juval Noah Harari, i cili kanë gritur një panel duke folur së bashku me Timothy Schneider, profesorin e historisë në Universitetin e Jelit, dhe Anna Applebaum, fituesen e qmimit Pulitzer për histori. Nëse Ukraina do të najap një mësim si pas panelit, këtë mësim duhet të shfrydzoj përëndimi mësë miri. Dhe këtë mësim është se konservatorët dhe liberalët mund të bashkjetojnë edhe pse duket si ku kjo ka qënë e keqa e kove moderne, pas janë liderët ata që i frynë kësa ndarje për të bërë hendekun më të math me skulturave. Përëndimi ka theksuar kohët e fundit luftën e kulturave, mes të majtës dhe së djastës, liberalizmit dhe konservatorizmit, Pra u është imponuar njerëzve që liberalizmi dhe nacionalizmi janë opozit dhe mund të jesh me njërin ose me tjetrin, por Ukrajina në tregoj që nuk është e vërtet, por këto të dyja mund të jenë në aleancë dhe mund të ecin bashkë. Kam parë CNN dhe Fox News që janë në të njëtën anë dhe ponzirin në dritë të njëjtët heronjë dhe nga kjo luft mund të mësojmë se mbase kjo diferencë kulturash në përëndim tuhet të mbaroj. And us this is... Teksa më konkret kanë qenë forcit për temën e Putinit dhe andrës të ti për një rusit të madhe në nëngjurëmët e ishtë carizmit. Si pas Hararit, në fakt, logarit e Putinit ishin nga bim, pas i mendoj se Ukrajina si do të aprisin me lule dhe jo me Molotov, dhe teoria që qëndro në kokën e Putinit se nuk ka kombu Ukrajinas, ra një herë për gjithmonë. Fantasy... Kjo fantazi për të pështuar Ukrajinën duke pritur që Zelenski do të arratisej ushtria do të dorëzohej dhe popullësia do të ishte lule tankeve ruse, ishte komplet gabim, pasin e pam që Ukraina është një kombi vërtet. Zelenski nuk u aratis, ushtria po lufton dhe ushtria po u hedhë molotov tankeve ruse dhe jo lule. Në këtë kuptim, Putin je ka humbur luftën. Nuk jam i sigurt nëse njerëzit e njinin Ukrajinën para disa javësh, por ta një e din që është një shteti vërtet dhe kemi par admirim për këtë vend. Harari është shumë i njohur në kohët moderne pas publikimit të librit Sapiens dhe Homodeus që e reshtuan atë në panteonin e historianve dhe filozofve të këti shekulli.